Përshëndetje të gjithëve, mirë se keni ardhur në Fande në takimin tonë të radhës, edhe shpresoj të jeni mirë me humorin, se kjo është e rëndësishme edhe pse ne do përpiqemi që ta sistemojmë atë, nëse nuk është në nivelin e duhur, kështu që të paktën do përpiqemi që të relaksoheni me muzikën e mirë. Ja, për shembull, kemi nisur me një këngë shumë të bukur që edhe sikur temperaturat të jenë minus edhe të jetë ekstrem ftohtë, për shembull, kjo është një këngë që gjithmonë do të kujtoj verën, apo jo, është tipike nga këto këngët që ti shkëputesh nga realiteti dhe shkon atje në det me ato dallgët, me një pije freskuese, me një libër. Nuk e di, a jeni rasti që atë librin e lexoni dhe e shihoni shumë nën çadër, apo jeni rasti që bëni një foto me të edhe kaq mbaroi historia, por gjithsesi në të dyja rastet e rëndësishme është që në këto ditë ver, ajo çfarë kemi nevojë është qoftë muzikë që na freskon, qoftë diçka për të pirë që mbi të gjitha na freskon, apo edhe formate të tilla siç ne shpresojmë që tani në vijim të jemi një alternativë simpatike për t'ju freskuar edhe drekën ta shpenzojmë njëri tjetrit, se kjo është e rëndësishme. Tani do qëndrojmë edhe sot së bashku duke sjell shumë informacione, duke përmendur personazhe që festojnë ditëlindjen, duke përmendur personazhe që kanë një lajm të mirë, që ju ka ndodhur diçka e mirë, apo paparazzi ka fokusuar në një moment jo dhe kaq pozitiv. Do flasim për ndarjen më të famshme dhe më të komentuar të momentit, që është ajo e Bradley Cooper dhe Irina Shayk, kësaj here nga 3 këndsh u bë 4 këndsh, përpos faktit që kemi komentuar prezencën dhe sa ka ndikuar Lady Gaga në këtë marrëdhënie. Tani më ai që mbeti pa bërë diçka dhe bëri diçka është ishi fejuari i Lady Gagës, Christian. Kështu që se çka bërë që u konvertua në lajm në mbar botën, do ta diskutojmë pak më vonë. Jo vetëm kaq, kemi shumë lajme edhe në lidhje me personazhet shqiptare, për shembull kemi një dedikim të ëmbël që i bëri bashkëshorti Almedis dhe një përgjigje po kaq të ëmbël që ja ktheu kjo e fundit. Kemi këto thashathemet që e xhindosën Dua Lipën, edhe këto komentet ku e gjykuan, domethënë paska dhe jashtë shtetit adresa falso që komentojnë negativ. E kanë komentuar shumë sikur Demek modifikon fotot kur ishte fëmijë, edhe kjo e ka mërzitur shumë Dua Lipën, çka ka bërë që kjo e fundit të bëjë një reagim. Si rrallë herë ndodhën në Instagram dhe shumë njerëz kanë komentuar, disa i thonë oh sa cute që je, disa i thonë po çfarë mendje për këto komente etj. Po se si ka reaguar Dua Lipa, do ta sjellim pak më vonë. Po dhe për Rita Orën do flasim sot, po bëhesh të lami në Instagram. Se nga Instagrami realitet dhe nga realiteti në Instagram shkojmë gjithë ditën, me një foto të Rita Orës dhe Prince Harryt, jo të përqafuar, po të përqafimi shtaj, do thonë ju se çfarë ka ndodhur, pse janë përqafuar, dhe do ta shihni edhe vetë, ajo duket normale ai përqafimi, do ta diskutojmë gjeri gjatë sot në Fandej. Tani unë jam zgjuar pafundësisht keq sot, se si mundet njeriu me trapan të punoj në orën 8 të mëngjesit, unë nuk e di, dhe shpresoj shumë të më dëgjoj komshiu, vetëm se nuk e dija kush ishte këtej që do telefonoja dikënd, jam shumë e sigur se filloi vrrma të trapani në pikë të mëngjesit, njërë vapa si vapa, edhe ai se çmontonte, se ç'bënte, kështu që ju lutem mos e bëni, nuk është fare e këshillueshme dhe nuk është mirë. Se jemi në fëmijë që duam të flejmë aq vete pra e qerët në mëngjes, tani më kjo nuk është fare po fare normale. Kështu që përshëndesim ato që e kanë kaluar këtë sikletin që kalova unë sot në mëngjes. Sa mendoja unë që po pushonte, fillonte përsëri, a thua se po ndërtonte një qytet të tërë. Domethënë ai shumë zhurmë ka bërë sot në pikë të mëngjesit. Edhe kam përshtypjen e gjithë pallati ka patur vretje për të, se kur dilim në balkon pushonte. Pastaj fillonte prapë. E ndjente rrezikun madhëmendja. Ndërsa sa i takon trafikut, unë nuk është se ndesha një trafik të madh kur erdha, nuk e di për ju çuna, patë trafik kur erdhët? Po.
Ok, kombinuar me vapën nuk është fare interesant. Nëse ndonjëri prej jush apo ndonjëra feston ditëlindjen sot, gëzuar e para punës, e dyta, e shpresoj që të gjitha ato synimet, qëllimet që kishit vendosur vetes, ti kishit arritur tani modern ditëlindjen që do të vinte, ti keni përmbushur të gjitha, edhe të festoni sot me shpirt dhe zemër, të merrni dhurata dhe mbi gjitha dashuri dhe urime me fjalë të bukura nga njerëzit tuaj të zemrës. Kështu që fandej ju uron edhe digjeni ditën e ditëlindjes, natën, asa keni ndërmend të festoni. Një ndër modelet më të bukura dhe të komentuara, në fakt ajo shuhet për këtë kontrastin e tiparëve, është brune me sy e shill. Adriana Lima feston ditëlindjen. Feston 38 vjetorën, është një ndër modelet më të njohura të Victoria's Secret në fakt, edhe në 2012 është listuar nga Forbes si një ndër modelet më të paguara. Tani, që t'jemi realist, nuk ka ndodhur ndonjëherë që ndonjë modele që është bërë pjesë më në fund e kastit të mirë përzgjedhur të Victoria's Secret mos të ketë dalë ndonjëherë në një listë si modele më e paguar. Sa nga ju e kanë lexuar ditarin Ana Frank, ne kur ishim në Amsterdam mezi pritëm ta shihnim e vizonim dhe shtëpinë e Ana Frank, po vizituam diçka që na e dha pak a shumë kontekstin. Në 12 qershor ka lindur Ana Frank, kështu që është një formë interesante për ta kujtuar ditën e saj të lindjes. Është shkrimtarja e njohur që i ka lënë botës atë ditarin e famshëm kushdo që e lexon duket sikur ka jetuar në atë epokë edhe përjeton shumë, edhe është në vërtet shumë interesante. Dhe në të gjitha muzeet në Amsterdam, ai që është e pamundur që të futesh në moment të fundit është shtëpia ose Papa Fingo ku ka jetuar Ana Frank, sepse realisht që duhet bësh booking apo të rezervosh biletën shumë kohë më përpara, se të kështu në momentit të fundit apo 2-3 ditë apo një javë është praktikisht e pamundur, se është gjithmonë full. Kështu që ka vlerë dhe njerëzit i kanë dhënë atë që meriton. Do të kemi një insert me 10 mësime dashurie nga Selena Gomez. Domethënë, gjithmonë flasim për historitë të saj dashurisë, kështu që çfarë mësimesh mund të kemi marrë do të ishte shumë interesante për t'i ndarë me njëri tjetrin. Do të kemi edhe një tjetër insert me 5 modele që kanë pushtuar revistën Vogue dhe modelet që ja kanë dalë qëndrojnë më shumë se askush tjetër në këtë kopertinë dhe ky është një sukses më vete. E nisim me One Republic Kids, një produksion që të gjithë i rikthen në epokën e shumë të lumtur të fëmijërisë dhe gjithë e kemi këtë nostalgji nga përshtypjen. Kështu që filloj fandej. Ja tani që t'ju kursejmë ca gigabajt edhe mos shëtitini në rrjetet sociale, dhe pse kam përshtypjen është si një lloj kënaqësie të bësh një shëtitje të shkurtër në rrjetet tona sociale për të qenë in kështu dhe për të marrë informacione në mënyra shumë simpatike në inlife.al në Instagram, në TV Albania në Instagram, në Facebook edhe kudo ku jeni më aktiv. Kam përshtypjen që pjesa më e madhe e popullsisë është e përqendruar në Instagram, tani në Facebook, aq e pati epokën lavdis, ose të paktën kështu mendoj unë. Tani ju tregova pak fare në hyrje të fandej për historinë e Dua Lipës. Kanë filluar të gjykojnë sikur fotot kur ishte shumë e vogël dhe mek i modifikon për të zmadhuar buzët, po nuk mendoj se ka njëri ka ishte çmendur në botë, ta bëj këtë gjë, një foto kur ishte fëmijë ta modifikoj që dalin buzët si të rritura. Ne adhurojmë këtë foton, mua më pëlqen shumë të them të drejtën. Është irrituar shumë Dua Lipa në lidhje me këtë çështje dhe ka detyruar që ta sqarojë historinë duke postuar një sër fotosh nga fëmijëria e saj, ku shkruan për të gjithë njerëzit që thanë se kisha modifikuar fotot e mia të fëmijërisë për t'i bërë buzët më dukeshin më të mëdha. Janë të çmendur, nuk më besohet që më duhet të mbroj veten në lidhje me diçka të tillë. Dhe që ta dini, aty ka komentuar Geraldina, mami i Letrit, një ndër personazhet më karizmatik që ne njohim në industrinë e të famshmëve këtu në Shqipëri, dhe shkruan që tregon ke qenë e bukur që kur ishe 1 vjeç, dhe ndër të tjera ka treguar ca detaje që duke qenë se pas kanë qenë komshinj të dy familjet, e ka njohur që kur ishte në barkun e nënës së saj edhe tregon që ti je njeri i bukur si jashtë dhe brenda dhe kjo është e rëndësishme. Në fakt familjet janë miq shumë të mirë dhe këtë e kemi kuptuar tani. Ndërsa Rita Ora bëri namin se po bën xhiron e botës një foto e tillë në Instagram. 3, 2, 1. Ku është ai përqafimi se mos kam as Suzat? Nuk është përqafimi këtu? Unë do doja shumë të ishte vetëm përqafimi i gjithi, po gjithsesi e kanë pasqyruar të gjithë udhëtimin e Rita Orës. Ka qenë një event të rëndësishëm të një marke gjithashtu të rëndësishme në Londër. Ka performuar aty, i është bërë një super prezantim, po ta shihni atë tekstin e prezantuesit Rita Ora, këngëtare, tekst shkruese, shumë e talentuar, më e kërkuar aty. Prap nuk është ky momenti, nuk e keni kapur momentin tipik, domethënë këtu është në përqafime sipër, po ai përqafimi ishte me vërtet një
një përqafim që ishte super i komentuar dhe ishin kështu super të përqafuar me njëri tjetrin. Aty në gjitur ishte edhe mamaja e Rita Orës, edhe për këtë përqafim është komentuar shumë se të gjithë thanë, po si ka mundësi që janë përqafuar me kaq shumë dashuri me njëri tjetrin dy njerëz që praktikisht mund të jenë të njohur, sa as miq nuk janë. Dhe aty pastaj fillon të qarkullojnë tash theme që mbase dikur e kanë patur një çik qef njëri tjetrin këto të dy. Kështu që fotja që bëri xhiro në rrjetet sociale ishte përqafimi i famshëm, që ne nuk ja qelluam, i Rita Orës edhe i Prince Harryt. Ndërsa Bebe Rexha, e pas kemi me gocat shqiptare të famshëm në botë, ka arritur një sukses që nuk e kisha imagjinuar dhe sigurisht e ka bërë shumë të lumtur. Nuk e kisha menduar kur, thoshte Bebe Rexha, në fakt bëhet fjalë për këngën e saj I'm a Mess, pavarësisht se nuk mori një çmim Grammy edhe pse pritej diçka e tillë, është vlerësuar me çmimin Platinum. Ka qenë vetë Bebe Rexha që e ka ndarë këtë lajm nëpërmjet një postimi, ku shkruan që është shumë emocionuar, kush e mendonte se një këngë për pasiguri dhe problemet me vetbesimin do të merrte një Platinum, thotë, dhe kështu është ka ndikuar shumë pozitivisht dhe shumë nga ndjekësit e saj që mund të kenë kaluar një gjë të tillë që të cilët kanë gjetur veten edhe tek kënga e Bebe Rexhës. Për ta mbyllur me ca fjalë mjalt edhe me shumë dashuri nga një ndër çiftet tan të preferuar, të cilët janë bërë dhe prindër tani më. Almeida gjen pas here kohë për të qenë edhe në rrjetet sociale, edhe në Instagram dhe aty madje ka qenë partneri i saj Tolgan, i cili i ka bërë një dedikim duke i thënë të dua, e madje i thotë dhe shqip të dua shumë, edhe po kështu shqip ja kthen Almeida unë më shumë shpirti im. Domethënë që ja tregojnë njëri tjetrit dashuri kur janë me njëri tjetrin, kjo është shumë e sigurt, po që ja tregojnë në Instagram dhe rrjetet sociale është akoma më bukur edhe më e këndshme. Ne do të sillim tani të vetmin bashkëpunim kur Rita Ora edhe Bebe Rexha janë bashkë, edhe pse nuk janë vetëm këto të dyja, se kanë dhe shumë goca të tjera si Charlie XCX, Cardi B etj. Ne ndjekim tani. Në Interval Albania në Instagram edhe në inlife.al, gjithashtu në Instagram, ishte një foto e bukur kështu e kuruar me detaje ku ishte bërë si një tip kolazhi me personazhe të famshëm me origjinë shqiptare në botë, ku kohët e fundit gjithmonë më shumë po dëgjohet për vajza shumë talentuara në muzikë. Rita Ora që e hapi lojën në fillim, Dua Lipa, Bebe Rexha, Ava Max, është edhe vajza për cilën folëm dje, Ilira Gashi, e shumë të tjerë. Kështu që ne po ju pyesim nga të gjithë këto artiste, cili është artisti më premtues për 2019-ën. Kështu që, qenë ka për gjithë artistët shqiptarë. Do ta vendosim ne tani sot, se kush është artisti që sipas jush në 2019 do shkëlqej. Domethënë, ky artisti sipas Armendit ka kohë deri në dhjetor të shkëlqej, se iku 2019. Këtë temën duhet ta kishim bërë kur sapo erdhi 2019, po të shënë si ka. Kemi edhe verën përpara, mund të kishim diskutuar diçka të tillë. E nisim me Eliesën. Eliesa shkrua në inlife.al edhe thot Bebe Rexha do të jetë artistja më premtuese. Unë thjesht mendoj dhe shpresoj që Bebe Rexha të sistemojë punët me gjendjen e saj shëndetësore. Aldrini thot Butrinti sepse po sjell këngë shumë të bukura. Ndërsa Summer është një emër Instagrami, thot Butrinti Meri sigurisht ka bërë namin me këngën e tij të fundit. Asma thot Dua, sepse fakti që ka kohë që nuk ka nxjerrë një këngë, do të thotë që shumë shpejt do të na surprizojmë në një produksion muzikor. Era Strefi thot një fanse Era Strefit e cila nuk ka arsye tim. Mozik dhe Loredana sepse janë real dhe jo fake dhe kanë talent të vërtet, thot Jona. Ava Max thot Jueda, Dafina Seqiri se çdo këngë që bën është hit dhe hit do të jenë këngët në vazhdim. Albani dhe Miriam i thot sepse janë më të mirët e estradës. Edhe Dua Lipa është nona vet, thot Ramona. Rita Ora është më e mira, Rita sepse ka dhe është duke patur shumë sukses, thot Xani. Noizi po vjen me disa super hite, thot Klara. Kita dhe Butrinti sidomos, po hitet verore të tyre. Ronela Hayati thot Soni sepse godet me çfarë do të gjejë dhe këngë që nxjerr. Meri thot Alban Skënderja se ka qenë dhe do të jetë gjithmonë Justin Bieber i Shqipërisë. Nuk e di se sa do ta pëlqej Alban Skënderja këtë komentin. Mos dik se ka ardhur fuqishëm me hitet e tij, thot Lori. Edhe kaq, ne do të shkojmë tek një produksion i Ava Max, por përpara kësaj të sugjeroj që të bëni një shëtitje shumë interesante, që qëndroni me ne në të gjitha rrjetet tona sociale, edhe të kemi një komunikim shumë interesant me njëri tjetrin, vetëm duke fituar gjithmonë më shumë gigabajt. Është momenti i preferuar i ditës kur vjen ndonjë dhuratë nga Vodafone Albania që ka të bëjë me gigabajt gjithmonë, sikundër nuk është as pak momenti i preferuar kur na vjen një
njoftimi që paketa mbaron edhe afati i paketës mbaron x datë etj. Kështu që përjetoje në maksimum jo vetëm verën, po gjithë periudhën e rinisë duke qenë youth, duke u bërë pjesë e youth app i cili vjen telefonin tënd sapo ti ta shkarkosh nga App Store. Dhe një ndër gjërat interesante që mund të bësh aty është të shpërndash kodin tënd personal, share and win, edhe duke shpërndar kodin tënd personal që e fiton në Youth App me miqtë tuaj, fiton deri në 199 GB bonus. Provojeni, eksperimentoni dhe do argëtojeni shumë. Shkojmë tek Ava Max. Okej, kemi shumë lajme që kanë ndodhur tek miqtë tanë në Hollywood, edhe kryesisht janë lajme të mira, kështu që kam përshtypjen që do ju pëlqejnë shumë, edhe do i shihoni teksa ne i sjellim të ilustruara edhe me foto. Tani, e nisim me një ndër sherret më të famshme në Hollywood ever, që është ai i Katy Perryt edhe i Taylor Swift. Domethënë që këto të dyja nuk e donin njëra tjetrën, këto e dim prej shumë kohësh, arriti puna deri ty sa që shpeshherë i kanë dedikuar dhe produksione muzikore. Për shembull, Bad Blood mendoj që ka qenë gjithmonë një dedikim për Katy Perryn, po që çdo gjë e shëron koha dhe ikën edhe kalon me kohën, edhe këtë e tregon shumë mirë dhe rasti që janë pajtuar dy gocat. Është praktikisht e pamundur, po tani më kanë bërë paqe. Edhe konkretisht është zbuluar nëpërmjet disa biskotave, ka qenë Katy Perry e cila ka postuar një foto në sa biskota ku shkruan paqe më në fund, dhe mendohet prej kohësh flitet që vajzat kanë lënë gjithçka pasur dhe tani më janë paqe me njëra tjetrën, dhe akoma më shumë flitet dhe diskutohet që do të kenë një këngë së bashku, një bashkëpunim që ajo do të sheshojë gjithçka dhe do të deklarojë paqen më në fund. Edhe bëhet fjalë për një këngë që prezumohet ketë një titull ose paqe më në fund ose le të bëhemi shoqe. Po ta shohim. Një tjetër lajm vjen nga historia e famshme dhe shumë e komentuar e Khloe Kardashian edhe Tristan. Edhe më dukej shumë interesante se ti të ishin kudo, po të tradhtoj me ty, do të tradhtoj edhe ty. Domethënë është karma në një farë mënyrë që universi të kthejnë gjithçka që ti bën, dhe kujdesuni që t'jeni gjithmonë e më shumë njerëz të mirë me çdo që ju rrethon. Tani çfarë ndodh? Khloe Kardashian e vuajti shumë kur Tristan, partneri i saj, e tradhtohoi me miken e Kylie Jenner. Edhe e vuajti dhe e përjetoi shumë keq të situatën. Por duke u kthyer pas në kohë, mediat zbuluan dhe kuptuan që marrëdhënia e Tristan edhe e Khloe Kardashian pas ka nisur nga një tradhti, se ky i fundit pas ka qenë lidhje me një vajzë tjetër, madje ajo pas ka qenë në pritje të një fëmije, në kohën kur e ka tradhtuar me Khloe Kardashian dhe e la vajzën për të lidhur me Khloe Kardashian. Po dalin gjithmonë më shumë fakte të reja që e bëjnë Khloe fajtore, edhe të gjithë mendojnë që në fakt kur doli lajmi në fillim gjithë po thonin që është karma, ja çfarë bëre dikujt të ndodhi dhe ty etj. Katërkëndshi i famshëm i dashurisë edhe i thash themeve aktualisht është vetëm ai Lady Gaga dhe fejuarit të saj Christian, edhe Bradley Cooper edhe Irina Shayk. Tani çfarë ndodh? Që këto dy undangte e morën vesh. Bradley Cooper është fotografuar me ca miqtë e tij duke u argëtuar, ndërkohë Irina Shayk është në udhëtime pune. Ajo çfarë na ka bërë shumë përshtypje është fakti që Christian ish i fejuari i Lady Gagës i pas ka bërë like Irina Shayk në një foto që ka postuar, që është një foto pak eksplicit. Madje shumë e komentuan sikur dhe me pasi të shihte këtë foton, Bradley Cooper do pendoi që është ndarë nga Irina Shayk. Edhe është parë që ish i fejuar Lady Gagës i ka bërë like. Dhe të gjithë janë në një mendje çfarë kërkon të thotë apo çfarë vëmendje kërkon të heq Christian me këtë like që i ka bërë. E mbyllim me një lajm shumë simpatik. Edhe njerë më shumë qarkulluan lajme që Miley Cyrus dhe Liam Hemsworth mund t'jenë ndarë edhe marrëdhënia e tyre është në krizë, dhe në mënyrë më të bukur të mundshme, kjo e fundit i ka uruar 10 vjetorin partnerit, duke bërë screenshot një lajm ku citonte sikur dhe Mac Chift janë ndarë, edhe nxjerr lajmin e ndarjes së tyre dhe shkruan gëzuar 10 vjetorin e lidhjes. Edhe mua më duk një ide kaq e çmendur sa që Miley, po mbi gjithashtu shumë simpatike dhe origjinale. Ne jemi në pritje, unë personalisht jam në pritje shumë të produksioneve 100% Miley Cyrus, të sajat dhe vetëm të sajat, se ka një zot mrekullueshëm. Një ndër to është një bashkëpunim fakt me Mark Ronson, Nothing Breaks Like a Heart. Tani do t'ju prezantojmë një këngë të re, paktën ne kështu i quajmë, si hot of the day ose si të nxehtat e ditës, edhe janë këto sugjerime tipike verore që ne i sjellim që të bëhen pjesë të playlistave tuaja personale. Duke qenë se tani është verë, janë tipike këngët e malumës, duket sikur vetëm për verë janë këto këngë, apo praktikisht që në epokën e Despacitos, sikur i liberalizoi ato vizat për çdo produksion latin që të jetë on top edhe të jetë gjithmonë shumë i preferuar.
Domethënë akoma dhe tani po ta dëgjojmë Despaciton, e kujtojmë atë periudhën ku e dëgjonim kudo dhe hit më masiv nuk na kishin parë sy të paktën në atë epokë, se mund të flasim për Gangnam Style, për Baby të Justin Bieber e shumë të tjera. Mbetet një ndër çunat më të preferuar të muzikës në nivel ndërkombëtar, jo vetëm në Amerikën Latine, gjithmonë Maluma, madje kam përshtypjen që e ka ndihmuar shumë dhe produksioni dhe bashkëpunimi me Madonna për të qenë në evente të rëndësishme të muzikës. Ky djalë nuk ndalon fare po fare duke bërë bashkëpunime, duke sjellë surpriza në muzikë. Një ndër to është një bashkëpunim i tjetër emër po kaq të njohur kryesisht në industrinë e muzikës latine, Raycon. Edhe Latina është titulli i këngës, kështu që është 4 ciprish produksion latin që flet për latin, që ka një muzikë të tillë etj. Është një këngë e cila edhe me klikimet në YouTube po shkon me vërtet shumë mirë, si çdo produksion latin, shpritur shumë mirë kryesisht nga fansat femërore të këtij të fundit. Klipi është tipik nga këngët që do të shohim pafund gjatë kësaj periudhe verore, me vajza me bikini, domethënë edhe vetë kënga të tregon që temperaturat janë rritur, sikundër ne po e vuajmë dhe po e ndjejmë. Ne e sillim tani, mendoj të jetë një sugjerim limonat i verës. Nëse ju kanë thënë ndonjëherë që jeni një njerëz shumë tërheqës edhe shumë interesant, edhe bisedat me ty janë shumë interesante etj. Ekziston gjithmonë kjo pyetje që i bëjmë vetë sa më ma tha për të bërë qefin, apo më vërtet jam e tillë. Sa më shumë ta thonë, më shumë e besoj, me tjerë kështu janë këto histori. Po në fakt është një artikull që ka të bëjë gjithmonë me stilin e jetesës, i cili na bën me dije disa tregues që të bëjnë ty të bindesh ose jo në lidhje me të qenurit interesant. Domethënë nëse të kanë thënë shpeshherë që je tërheqës dhe shumë interesant, nëse plotson këto cilësi, ekzistojnë disa cilësi adapt të njerëzve tërheqës dhe shumë interesant, atëherë njerëzit nuk të kanë ngënjur se ti qenë më vërtet shumë tërheqës dhe interesant. E para, njerëzit që mendojnë shpejt, janë bashkëbisedues të shkëlqyer, sepse kjo i bën që të kujtojnë shpejt gjërat, të mendojnë shpejt gjërat, dhe të mos pushojnë kurrë dhe të flasin të kenë gjithmonë diçka interesante për të treguar, që ndryshe quhet edhe karizma. Së dyti, kanë vetbesim. Kur dikush ndihet mirë me atë çfarë është, unë them gjithmonë që çdo gjë, qofshin këto të mirat apo jo dhe kaq të mira, nisin nga vetja jonë. Kur ti ndihesh mirë me veten, apo e don këtë të fundit, po jo deri në narcisizëm se nuk është ide e mirë, ke gjithmonë gjëra të mira për të shpërndarë tek njerëzit. Kështu që duhet punosh me vërtet, puna më e madhe dhe më e vështirë bëhet me veten tonë për ta përcjellë dhe për të çuar tek tjerët më vonë. Janë gjithmonë vetvetja, është autenticiteti, i rini fjalë më të vështirë nuk mund të gjeje, dhe aftësia për të qëndruar vetes besnik, ose më saktë, është ose më shqip, është gjithmonë dëshira për të qenë ti, dhe ti mund ndjekësh shembull që të pëlqejnë, dhe mund të marrësh diçka nga këto, apo të kuptosh filozofinë e tyre të jetës, apo filozofinë e të bërit gjërave, po ja ndryshosh veten. Se unë mendoj që universi ka bërë diçka shumë të mrekullueshme, i ka krijuar të gjithë njerëzit të veçantë, edhe shumë ndryshe, dhe secili ka nga një shkëlqim në vetvete, kështu që po e gjete se për çfarë ti shkëlqen, apo çfarë të bën ty të shkëlqesh, ja ke dalë. Flasin rrjedhshëm, por jo domosdoshmërisht shpejt. Unë i kam shumë qejf njerëz që flasin ngadalë dhe janë shumë të qartë në atë çfarë thonë, dhe kanë shumë humor. Po nga ky humori që qeshin dhe në tjerët, se ka dhe nga njerëz që bëjnë humor dhe qeshin vetëm ato, askush nuk e kupton se për çfarë e thanë këtë batutën, a duhet qeshim me këtë batutën apo jo. Por gjithmonë humori apo autoironia janë tregues të njerëzve të zgjuar. John Newman do të vi tani me Fire in Me, një produksion e 2018-s, edhe e nisi me një start shumë të fuqishëm, por fatkeqësisht kam përshtypjen që fakti që vizitoi Tiranën atëherë dhe këndoi këtu, nuk i solli aq shumë fat më vonë, se vendosi të distancohet nga muzika, dhe këngët e tij nuk kanë më klikime aq shumë, të paktën sa që kishin në fillimet, kur sapo u prezantua me botën si një artist që bënte muzikë shumë të mirë dhe ka një zë shumë të mirë. Ne e sjellim tani. Okej, do të bëjmë prapa të shëtitjen nëpër komente edhe në rrjetet sociale, ku ka gjithmonë mënyra interesante për të komentuar. Shpesh ne komentojmë apo komunikojmë apo ju shkruani kur publikohet një lajm për shkakun dhe keni diçka për thënë, diçka që e miratoni lajmin apo e kundërshtoni, apo shkruhet për personazhin tuaj të preferuar dhe s'ju pëlqen ajo çfarë shkruhet etj. Po është interesante kur pyetjet janë të drejtë për drejta për ju, edhe përgjigjet vijnë ajo çfarë ju mendoni dhe çfarë ju thot mendja, dhe shkruani kështu si pa filtra në InLife.al në Instagram dhe në TV Albania në Instagram. Ndërkohë ne jemi në të gjitha rrjetet tona sociale, gjithmonë në emrin TV Albania, kështu që mjafton dëshira për ta marrë informacionin nëpërmjet nesh, edhe është edhe një mënyrë argëtuese ndër të tjera. Tani
Nuk e di, ju ka ndodhur ndonjëherë që se kemi edhe një pyetje tjetër në In Life Pikal. Ju ka ndodhur ndonjëherë që të gjeni një portofol në rrugë për shembull, edhe çfarë bëni në raste të tilla? A e dorëzoni në polici, a e merrni me vete në shtëpi, a komunikoni me personin kur të gjeni ndonjë kartë apo diçka brenda në portofol? Domethënë, po ta gjeni në rrugë portofolin, jo ta merrni vetë portofolin. Kështu që kjo është situata që është krijuar në rrjetet sociale aktualisht, ku po i pyesim se ç'do të bëni në rast se do të gjeni një portofol në rrugë. Edhe Rona është shumë e qartë në atë çfarë shkruan, thotë do e dorëzoja në polici ta gjenin ata se kush do e kishte. Melina thotë nuk e di, varet sa do të ndohesha. Geralda të mundohesha të gjeja të zotin e portofolit, Tea se di, por mbase e mbaja për vete nëse nuk e gjeja se kush e kishte. Klea thot, po të kishte në një shifër, wow, Maldive më prisni. Të paktën është sinqert. Grace thot, aman, ku është ky portofol, se as 500 lek nuk po e gjej. Ndërsa Romeo do e mendoja dhe mendoj ta dorëzoj në vendet e posaçme për këto raste. Geni, do qerasja veten si fillim, e di, jam shumë i keq, thot. Mireja, më ka ndodhur një herë dhe ja dash personi që e kishte. U lumturova shumë. Anda thot se di që do bëja, por do befasohesha. Kjo është shumë e sigurt. Mirë, shqyr, pjesa dërmuese do ta dorëzonin. Se imagjinoni pak rastin kur mund t'ju humbasi ju portofoli apo telefoni, që ju them më shumë se portofoli, kam përshtypjen. Edhe sa të trishtuar do ishte apo sa mirënjohës do ndjeshit ndaj personit që do t'u sillte sërish portofolin apo telefonin apo një send të çmuar që ju mund të humbisni. Ne do të shkojmë tani tek një tjetër shqiptare që nuk na pëlqen kur ajo pushon se bëri muzikë, edhe nuk na pëlqen të mos dëgjojmë prej shumë kohësh për të. Është Era i Strefi. Okej, jemi në fund të Fun Day edhe për ditën e sotme, kemi edhe një tjetër takim nesër, po ashtu edhe pas nesër për të mbyllur një tjetër javë shumë të nxehtë të qershorit, se po tregohet më i nxehtë nga çe kishim pritur. Edhe unë nuk harroj kur të çekoj datën dhe ju nuk harroni kur që datën ta vendosni ashtu korrekte siç është, pa gabime etj. Gjithsesi, ne ju presim për një tjetër takim nesër për të sjellë informacione tjera. Është bërë diçka e zakonshme tani më dhe e përditshme që Fun Day të jetë gjithmonë në shërbimin e njëri tjetrit. Edhe të argëtojmë, të kalojmë mirë dhe të bëjmë shoqëri njëri tjetrit edhe në këto ditë me temperatura shumë të larta, sikundër i kemi bërë shoqëri njëri tjetrit edhe kur temperaturat kanë qenë shumë të ulta, edhe kur binte shi pafund, edhe kur kishte protesta rrugëve, edhe kur kishte trafik etj. So unë mendoj që ky është një raport dhe një marrëdhënie mirë, ku qëndron gjithmonë së bashku dhe faktorët jashtëm nuk ndërhyjnë në këtë raport. Ne do sjellim një produksion shumë të këndshëm muzikor në fund, bardhëzi do ta mbyllim sot Fun Day, por ndërkohë unë ju rikujtoj që të qëndroni me ne në gjitha rrjetet tona sociale. Gjithmonë mjafton të shkruani Interval Benja dhe dalin vetë ato me Facebook, me Instagram, me Twitter, me kanalin në YouTube, me website-in etj. Ajo çfarë do t'i bëj pas ditëve tuaja pa diskutim shumë të bukura, është një dhe i vetëm destinacioni më cool për të gjithë të rinjt, është Youth App, i cili vjen telefonin tënd me një të shkarkuar në App Store. Kështu që mjafton të shkruash Youth App, të regjistrohesh, hap pas hapi, është dhe një mënyrë shumë interesante edhe shumë simpatike, dhe mbi të gjitha atje ato mundësinë që shpeshherë ne e kemi kërkuar kur kemi qenë të pakënaqur me paketat që gjenim. Kështu që për herë të parë ti mund ta krijosh vetë paketën tënde dhe këtë e bën të mundur vetëm Youth App. Mund të krijosh një paketë me minuta me mesazhe sikundër ti don dhe në këtë mënyrë fiton deri në 10 GB bonus. Kështu që këtë e bëjnë vetëm ato të rinj që guxojnë, që janë edhe që jetojnë pa limite dhe që shfrytëzojnë Youth App edhe përjetojnë një moment sa 100 të tilla. Kështu që bëj edhe ti edhe do na falenderosh për këtë. Me Shawn Mendes ne mbyllim Fun Day për ditën e sotme për të takuar sërish nesër në 15:00. Mirupafshim, durojmë dashuri.